Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ideale për të gjitha moshat, bashkoni vaj u liri me krip dhe largoni dhimbjet e shpinës. Ky i laq i makni që natural le dhimbjet e osteoporozës dhe pas përdorimit të saj, ju nuk do të ndjeni dhimbje për disa vjetë. Kuj laqë përdoret për të bërë masajt dhe përgatitet me vaj vegetal dhe krip deti. Përzirja mjekësore kërkon 10 lukë gjelle krip dhe 20 lukë gjelle vaj ulliri ose vaj lule luledili. Përgatitja. Përzirja një vaj dhe kripë në një shishe qelqi. Mbyllën një atë. Pas disa ditës ju do të mërë një masë të plot. Aplikimi. Gjdo mëngjes ju duhet të bërë një masaj të ruazat e shtyllës kurizore ose në vëndet ku ju mendoni ndoni se ndjeni dhimbje. Filim ish njështë një masajin nga 2 dhe në 3 minuta gjdo dit, duke shtuar 2 dhe në 3 minuta të tjera gjdo dit dhe e sa të arrini kohën totale të masajit prej 20 minuta shë në dit. Pas përfundimit të masajit, fshini qafën me një peshqir të lagur dhe të ngrotë, Kjo procedur mund të shkaktoj atësarime të vogla të lukurës, prandaj ndaj pas përfundimit të masajit, fshini lukurën me një pecet të thatë dhe më pas, hithni pudrë fëmijësh në lukurë. Rezultati këti trajtimi djetë ditor stimulon qarkullimin e gjakut dhe përmirson në rigenerimin e muskujve dhe indeve të eshtrave. Pas 8 apo 10 procedurave ju do të vini re ndryshimin. Gjatë procesit mund të keni marrje mënç, por kjo nuk ndodh shpesh. Si rregull, trajtimi osteokondrozës në këtë mënyrë nuk ka efekte anësore dhe siguron rezultate të shkëlqyera. Dhimbja e shpinës është një nga problemet shëndetësore më të zakonshme, që prek njerëzit e pothuajse të të gjitha moshave. Por është veçanërisht më e zakonshme të kënjërzi që varjojnë nga 20 dhe në 60 vjeq dhe kronikisht të kindividët e moshuar. 80% e popullësis ka gjasta të përjetojnë dhimbje të shpinës në një moment në jetën e tyre, duke quar në kufizime në aktivitetet e përdiqme dhe humbjën e kohës së punës. Simptomat e dhimbje së shpinës përfshinë dhimbje në pjesën e prapme ose rrët legeni dhe vitheve pa mundësi për të përkullur vërstirësi në ndryshimin e pozicionit, dërsa jeni të ullur duke që ndruar, ose teksa duke marrë një pozicion të rehachën për të fjetur. Dhimbjet e shpinës mund të ndodhin për shumë arsyet të tila, si tensioni i muskujve, dieta e pa përstachme, mungesa aktivitetit fizik, artriti, puna fizike të pruar, pozicion i keq i qëndrimit, struktura e gabuar e trupit dhe shtatzania. Ja që farë sugërojnë ekspertët për të larguar dhimbjet e shpinës, kompres të ftot dhe ngrot. Kompresat e ftota janë shpeshë zgjidhja më e mirë për një dëmtim akut, ku kam më shumë inflamacion si përfajsor. Temperatura e ftot mund të zvogëloj inflamacionin dhe të siguroj një efekt mpirës ndaj dhimbjes. Pas të hiqët një efekt i rjedhë shëmë si e lëritit të qarkullimit të gjakut në zonë, duke që të suar më të dhimbjen dhe inflamacionin. Mund të përdorni dhe një qese me perimet të ngrira. Vendos një tas me akull të grimcuar në një qese plastike dhe mbështilini me një peshqir ose të vendosteni në një këllëf jastëku. Vendosteni kompresën në zonën e prekur për rreth 20 minuta. Bëjeni këtë në mënyrë të përstëritur duke pritur gjusë të more, dërmje që aplikimi. Masaj me vaj bimor Masajimi e shpinës tuaj me vaj bimor mund të ndimoj muskuj tuaj në relaksimin dhe lehtësimin e dimbjeve. Shumica e vajrave bimor si vaj e kualiptit ka veti analgjestike dhe anti-inflamatore që ndimoj në zgjide e problemit. Plus, veprimi i masajit është efektiv për të marrë lehtësim nga dhimbje e vazhdueshme e shpinës. Nëzehni një luk me vaj bajame, vaj u ose vaj arë të kokosit. Shtoni 5 ose 6 pika të vaj të ekualiptit ose vajrave të tjerë bimor në vajnë ngrot. Butësisht masajoni zonën kundjeni dhimbje me këtë vaj për disa minuta për të lehtësuar inflamacionin për së rritën i 2 ose 3 her në dit për disa dit. Gjengefil Rënja gjengefilit e cila është një ila që i zakonshëm kur keni të përstira dhe të vila, e thashtu mundet të përdoret në trajtimet e dhimbjes të shpinës. Vetit anti-inflamatore në gjengefil mund të sigurojnë lehtësim nga dhimbjet e shpinës. Aplikoni pak pas të gjengefili në zonën e prekurë, lëreni atë për 15 minuta dhe pas taj lajeni. Bëjeni këtë njëherë në ditë për disa ditë. Gjithashtu ju mund të prisni 4 dhe në 6 feta të hola të rënjëve të freskët atë gjengje filit dhe t'i vendosni në një të dy të me uj. E zinja të në zjarë të ullët për 10 minuta, lëreni që përzirja tëftojt në temperaturën e dhomës dhe kullojeni atë. Nëmbërsoni me pak mjaltë këtë qaj gjengefili 2 ose 3 herë në ditë për disa ditë, ose disa të ndjeni për mirësim, ose ju mund të bërë një qaj bimor me 4 ose 5 kokra, piperit të zi. 4 ose 5 selpin të qepës dhe 1 cm rënjë të freskë gjengefili të zirë në 2 gota uj për 5-10 në minuta. Kapsa i cinë kapsa i cina është për i si piperit të kuq, i njohur për në që jep, është një laq i njohur që mund të ndimoj në lehtësimin e dhimbjes të shpinës. është në dispozicion në form të kremrave, gjelave dhe paketimeve, ose mund të bëhet edhe në shtëpi. Përzini tre luk qaj pluhur kapsa i cina me një filxan vaj, arko kokosi, ose fara rushi, ose vaj bajame jetë të tjerë. Ngrohen një përzirë në një bajnë mari për 5 dhe në 10 minuta. Shtoni një të dy të gjanë me dyllë blete dhe vazhdoni të atrasdoni dhe i sa të shkryet plotostisht. Lërë një përzirën të ftojt në frigorifer për 10 minuta. Largojeni një atë dhe trazojnë një. të një për një tjetër 10 dhe një 20 minuta dhe trazojnë një për sëri. Vendosën në një kabanos gjami me kapak të ngushtë mbajni në frigorifer, lëreni atje për një dhe në dy javë dhe aplikoni në zonën e prekur dhe në 4 herë në ditë për një javë. Dimbje e shpinës mund të jenë sinjale parle më që femrat nuk duhet i njërojnë kur. Nëse e kaloni gjithë ditën të kërru sur para kompjuterit dhe nuk ju qëndrojnë as shpatula drejt nërsa pohani, me siguri për fatë të keq mund të jeni familiarizuar me dhimbet e të mershme të shpinës. Këtu do të zbuloni cilat janë tre shenjat që parele mërojnë dhimbet e shpinës dhe që nuk duhet i njëroni. Dhimbja shpinës shëqërojt me dhimbjet e këmbëve. Nëse keni dhimbje që fillon nga shpina apo kurizdi, bashdon të këmbë dhe përfundon të këgishtat, mund të jetë shenja antësarimit të fijeve nërvore. Dozë që gjëndja të përmjërsojt vetë vetiu, me gjitha të nuk përjashtohen asë rastet kur mund të shkaktojnë pyrje, dopsi dhe dhimbje të muskujve. Kush do t'i donte, 90% e njërzve që shfaqen këto simptoma zakonisht nuk ka nevoj për ndërhyrje kirurgikale, me gjitha të ka dhe disa procedura jo invazive si masajji, fizioterapi e të tjerë. Dhimbja shpinës shëqërojt me probleme me ekwilibrin, Ndërkohë që kalojnë vitet, fillon të rritet edhe reziku për pëstimin e frakturave të lidhura me osteoporozën. Pra ndaj nëse keni dhimbje shpine dhe duket, si kur keni probleme me ekulibrin, duhet të konsultoni me një mjek. Dhimbja shpinës shoqërojt me probleme me zorët ose shikëzën e urinës. Njësër simptoma shtë tjera që absolutisht nuk duhet të i janë probleme me zorën ose fshikëzën e urinës, dhe mpirin e ijeve. Këto simptoma mund të parandalojnë për sindromën e bishtit të kalit, një gjëndje e rralë që ushtronë shumë presion të eknervat në fund të shtyllës kurizore ku lidhet me organet e legenit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, Falimin derit që e pat videon tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.